Pas ikjes së Ilnisës, duket se Meritoni po afrohet Meriken. E kjo e fundit i ka dhënë një këshill në lidhje me raportin e tij me Romeon. E ndjekim. Meritoni dhe Rikja, dy banorët e Big Brother Vibble Benjan, të cilët kanë deklaruar që njihen që nga jashtë dhe se janë miqë, kanë pasur krisje brenda shtëpisë, teksa qëndronin në ambientet e pishinës. Meritoni ka shprehur Rikjes se është në mbështetje të saj, si janë mohabitet me banorët, mbaj qëndrimin se cilët do më e pa vetëm më lart se ty, këtë mos e harro asnjëherë. Mua më ke afër, e thash edhe atje, sa të jem në këtë shtëpi, Rikës do qëndroj afër në çdo situatë, duaj mbështes dhe unë këtu jam. U shpreh Meritoni, teksa Rikja habitur u shpreh, pas 3 muaj u kujtua Meritoni. Në një bisedë me Graciano, Meritoni thot atij se Rikja është një vajzë e drejtë. Pas eliminimit të Ilnis Sagollit nga Big Brother Vibble Benja, Meritoni Miki që është ndjeri vetëm në këtë gar për të fituar çmimin e madh. Së fundmi moderatori ka kërkuar falje Rikë Roçit për të gjitha gjërat e padrejta që i ka bërë asaj, ndërsa tha se e vlerëson shumë sepse është njeriu i tij. Tani e kuptove pas 3 muajsh jam njeriu jot, u shpreh Rikja, e cila tregoi që pavarësisht se akoma nuk e ka harruar natën që ka me të. Modeli si vjen keq ta shikoj Meritoni në këtë gjendje. Jo pas 3 muajsh, po ky është realiteti. Ta kam thënë gjithmonë, i tha Meritoni i penduar, megjithëse Rikja u shpreh se do të flasin sapo të dalin jashtë.